e zuri gjumi në dyshekun e plajit përfundon në një shtet tjetër. Duket e pabesueshme, për është e vërtet. Personazhi kryesor i kësaj ngjarje komike është një roje nga një qytet bregdetare në Ukrainë. 18 vjeçari, po relaksoi mbi një dyshek plajji në det, kur papritur e ka zënë gjumi dhe më pas e ka gjetur veten në mes të detit të zi, mes Ukrainës dhe Krimes. Ai mbeti në det disa ditë pa ngrën e papir, por i kanosej dhe një rrezik pasi i bazuar në traktatin detar në atë zonë, nuk lejohet kalimi për shkak të tensioneve midis Ukrainës dhe Moskës në lidhje me Krimen. 18 vjeçari u gjet në mes të detit në 5 gusht dhe më pas e transportuan në një spital. Ai ishte i dehidratuar. I riu gjendet jashtë rrezikut për jetën dhe autoritetet po punojnë për rikthimin e tij në Ukrainë.